Zorit Jan Rudolf. Mr. Rudolf, for his please. Thank you very much. Faleminderit shumë. Honorable Chief Judges, Honorable Commissioners, ladies and gentlemen. Të nderuar kryetar gjykatësh, të nderuar zoti komisioner, të nderuar miq të ftuar. Thank you very much for inviting me to this actually US sponsored event which shows how close EU and US cooperate when it comes to reforming the Albanian judiciary. Faleminderit shumë që më keni ftuar në këtë aktivitet, i cili në fakt është sponsorizuar nga SBA-ja, gjë që tregon fare qartë se sa bashkëpunim të mirë ka ndërmjet Bashkimit Evropian dhe SBA-s. On the functioning of the judiciary, we base our assessment on three key pillars: accountability, independence and last but not least efficiency. Për sa i përket funksionimit të gjyqësorit, ne e bazojmë vlerësimin ton në tre shtylla kryesore, të cilat janë llogaridhënia, pavarësia dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, efikasiteti. Specifically, a concern regarding today's topic is the overall length of proceedings from initiation to final judgment. Dhe në veçanti, shqetësimi i sotëm është në fakt të zgjatja e proceseve gjyqësore që prej fillimit pra e deri në fund. The excessive length of proceedings due to many factors which include almost all stakeholders of the sector, but the problem is also due to unclear provisions in the Code of Civil and Criminal Procedure. Kjo është një tezë zgjatje pra e proceseve gjyqësore në sajt të disa faktorëve të ndryshëm në të cilin përfshihen për shembull të gjithë aktorët, duke qenë këtu për shembull edhe avokatët apo administrimi në gjykata, në gjyqtar po ashtu, por problemi tjetër është ai që ka të bëjë edhe me disa paqartësira në kodet e procedurave civile dhe penale. Unfortunately, backlog also remains high, in particular in administrative courts and at the high court. Fatkeqësisht, çështjet e mbetura apo të mbartura, siç quhet pra backlog, kanë mbetur shumë të larta në numër, në veçanti në gjykatat administrative, si edhe në gjykatën e lartë. All these issues of concern about the judiciary are mainly related to insufficient financial and human resources. Të gjitha këto çështje që janë shqetësuese në gjyqësor kanë të bëjnë kryesisht me burime të pamjaftueshme financiare dhe njerëzore. On the other hand, the internal organization of the administrative staff is also of concern. Por nga ana tjetër, edhe organizimi i brendshëm i personelit administrativ mbetet shqetësim. This is evident also from our last EU annual report on Albania, where 2 out of 4 recommendations are precisely on justice efficiency matters. Kjo është e qartë edhe nga raportet tona, e sidomos nga raporti i fundit vjetor për Shqipërinë, në të cilin 2 nga 4 rekomandimet tona kanë të bëjnë pikërisht me çështje që kanë të bëjnë pra me efikasitetin në drejtësi. It is clear from our assessments that the ability of the system to produce reliable statistical data is also weak. Është shumë e qartë nga vlerësimet tona që edhe mundësia ose mosmundësia që ka pra sistemi që të japë në fakt të dhëna statistikore të besueshme, kjo mbetet sërish shqetësim. Therefore, a study on court ruling represents a good opportunity to address the gaps with the stakeholders. Dhe prandaj ky lloj raporti për cilin ne jemi këtu sot është një mundësi shumë e mirë për të gjithë aktorët dhe palët e interesuara. As you know well, the judicial reform process has already produced a comprehensive analysis of the Albanian judicial system where these issues have been analyzed for each of the judicial bodies. Siç e dini edhe ju, procesi i reformës në drejtësi ka prodhuar tashmë një analizë shumë të plotë të sistemit gjyqësor në Shqipëri, ku këto çështje janë analizuar për secilën nga trupat gjyqësore. Furthermore, a draft constitutional package has been approved in principle by the ad hoc committee in the context of the judicial reform, final approval of which may also open the way to solve issues related to the backlog and justice efficiency in general. E për më tepër, ne të gjithë e dim që një projekt paket pra kushtetuese tashmë është miratuar në parim në komisionin e posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi, natyrisht në kontekstin pra të reformës në drejtësi, aprovimi përfundimtar i së cilës mbetet ende i hapur pasi të janë zgjedhur disa çështje që kanë të bëjnë pra me këtë reformë. For establishing the rule of law, it is important to increase transparency, accountability and the independence of the judicial system, as I mentioned in the beginning. Në mënyrë që të ketë një sistem drejtësie, por edhe një shtet drejtësie, pra, me duhet që të kemi transparencë, llogaridhënie dhe pavarësi në sistemin gjyqësor. Therefore, it is important that appointments will be done according to objective criteria and a transparent procedure. Prandaj, është shumë e rëndësishme që edhe nominimet të bëhen në sajt të kritereve objektive dhe të procedurave transparente. Especially
appointments may not be politically motivated. E në veçanti, pra caktimi në detyrë nuk duhet të jetë motivuar politikisht. This means that inadequate candidates must be excluded and candidates ranked according to their merits. Kjo do të thotë që kandidatët që nuk kanë pra nuk janë të mirë të themi, të mjaftueshëm në punën e tyre, ata duhet që të përjashtohen dhe duhet të rankohen në bazë të meritave. Only then the control function of the parliament on checks and balances can come into play. Dhe vetëm atëherë funksioni i kontrollit që ka parlamenti me sistemin e kontrollit të balancave mund të hyjë në lojë. If the result fulfills the objective criteria and the first steps of implementation are convincing, then the EU Commission can later this year give a recommendation for opening accession negotiations. Dhe natyrisht që në rast pra se do të bëhen të gjithë këto gjëra dhe do të miratohet edhe reforma, atëherë dhe Komisioni Evropian mund që të hap dritën jeshile për të rekomanduar çeljen e negociatave. The importance of a timely and undiluted reform for Albania's EU perspective is also demonstrated by the fact that the German Foreign Minister is visiting Tirana exactly today. Dhe kjo tregohet sot në fakt edhe nga fakti që ministri i jashtëm gjerman vjen sot për vizitë këtu në Tiranë dhe që do takohet me të gjithë anëtarët më të lartë të qeverisë. For EU integration, of course, constructive dialogue is essential. Dhe natyrisht që dialogu konstruktiv është thelbësor. I therefore hope that all parties recognize their responsibilities and pass the reform in the judicial system as soon as possible. Dhe prandaj shpresoj që të gjitha palët ta kuptojnë rolin që kanë për të luajtur dhe që reforma të miratohet sa më shpejt që të jetë e mundur. I'm sure that the finding of this research will provide now for more food for thought among professionals and therefore I wish everybody a fruitful exchange. Thank you. Jam shumë i sigurt që gjetjet e këtij raporti do të japin edhe më shumë idera për profesionistët, ndaj ju uroj të gjithëve më të mirën. Thank you, Mr. Rudolph. I'd like now to